Dhe marrë përgjithësit e mja. Të sinqert me ju në pyten që të bëj, po fatë mirësirës përgjithësit e bëj unë, kështu që mos më përgjithësit me një pyetje. Unë përgjithësit të uh, Pra nuk do të datë në përgjithësit kush apo si e kanë zjerë këtë ide. Po. Në koridore të grupit që ju drejtonit, se po. nuk keni një seli po. fikse, po. unë uh, është hedhur ndo njerë idea, apo e keni ndjerë ju ndo prezente, ide e një grupimi që mund të niste një mbledhje firma është për shkarkimin të uaj kjo ju bërit të nëzitoni do regjën, apo s'ka lidhje fare? Nuk ka lidhje fare, okay. se i kam dëgjuar, gjuar. Do të qojmë sinceriteti dhe një fund? Ok, i kam dëgjuar, I dëgjuar Edhe para filimit fushatës, Madje, Madje, disa nga kolegët e mi e ka thënë dhe publikisht. Nuk kam pasur asë më të vogë dhe më Për situata në vështirë kërë kanë kaluar kolegë dhe mi deputet, situatë shumë e vështirë e pa imaginuar për ta, nuk kam pasur ma di asë edhe eksperiencen, apo dhe përvojën për të përbalur me situatat të tila të pa imaginushme, mund të themë modestishe i vetë ndoshta që kanë pasur një lojë eksperiencë për në të shkuarën me Zotin Berisha, po përdo një dhe me Zotin Basha, kanë që nënë. Dhe unë i mirë kuptoj fare mirë edhe ato idete tyri që mund kem pasur, që ndoshe mund mos jenë ndjerë komod, jo me mua, me thënë të drejtën, tu do t'jep edhe me sinqert, pa? por me rrugën, apo me qëndrimin që unë kam bajtu, unë besoj që rruga dhe qëndrimi që do duhet të mbaj partia demokratike, ka berishës, ramës dhe metës, është kjo, të tre do duhet të shkojnë me të shkuarën. Dhe dyta, partia demokratike do duhet qartësisht e orientuar drejt përndimit, tek vlerat e përndimit, mm -hmm dhe së treti, besoj që duhet të jetë qartësisht të partije qenërës djatë në filozofi politike. Kjo kërkon mund, kjo kërkon betej, kjo kërkon përbalje, ndo shna jo të gjithë ja të gatshëm me të njëtin intensitet të përbalje.